Rallët e gjata të makinave të cilat presin të kryen procesin e kolaudimit është një problematik që televizioni Adrianet vijon të asil në fokus. Si pas drejtuesve të automjeteve, rallët e gjata do të shmangeshin lehtësisht nëse shteti do t'ja jepte këtë detyr jo vetëm një kompanije private, duke monopolizuar shërbimin, por edhe të tjerave. Kjo do të sillte lehtësi dhe do të shmangte proceset aq burokratike. Sot, kamera Adrianet ju drejtua një numër drejtuesish automjetesh për të marrë përshtypjet që i ka lënë kryerja e procesit të fundit të kolaudimit dhe nëse do të ishte më mirë që prokurorët e këtij procesi të kishin akses dhe në pika të tjera. Patjetër, po, më shumë do ishte. A do e lehtësonte domethënë? Patjetër. Ka shumë burokraci rrallë. A do të ishte mirë të ishte edhe një pikë tjetër ku mund të bëhej ky proces? Absolutisht, po. Dhe sidomos ndryshonin gjithë këto fytyra që janë ngopë me lekë do ta fusin. Afrimi i datës së kryerjes së këtij procesi për automjetet që qytetarët kanë është një tmerr i vërtet, sepse të vetmet gjë që i presin janë rradhët e gjata, vonesat, procese burokratike dhe frika se atë ditë portofoli i tyre duhet të jetë i mbushur me para, përndryshe do të duhet të rikthehen përsëri për të mbaruar punë. Reagimit të televizionit Adrianet për gjendjen në të cilën është lënë shëtitoria bregdetare i janë bashkuar edhe vetë qytetarët, duke lënë komentet e tyre në rrjetet sociale. Ku është shteti këtu që nuk i rregullon ujrat e zeza dhe plazhet, gjithashtu edhe ndreqimin e shëtitores Taulantia? Nuk mundesh të shëtisësh nga aromat e pista që të ngulfasin, shkruan një shikues i televizionit Adrianet i cili me sa duket kërkon më të mirën për qytetin e tij. Para pak ditësh, gjendja në të cilin është tani shëtitore Taulantia ishte në objektivin e kamerës sonë. Infrastruktura e saj është tërsisht e rënuar, ndriçimi është dëmtuar dhe askush nuk kujtohet që ta rregulloj. Gjelbërimi mungon edhe infrastruktura e nevojshme që njerëzit të shëtisin e të pushojnë. Ne u drejtuam këtu pikërisht me qëllimin që këtë problem ta sjellim në qendër të vëmendjes, por duket qartë se vetëm ata që duhet të dëgjojnë nuk kanë dëgjuar gjë. Por, të paktën këto iniciative jona që nuk ka qenë e para dhe nuk do tjetë as e fundit, ka bërë që njerëzit të nxiten e të bënë të ditur qëndrimin e tyre. Ndoshta kështu, ata që duhet të dëgjojnë, do të detyrohen të jenë sa më të vëmendshëm. Në komentin e tij, qytetarët shkruan se, dursakët duhet të reagojnë ashpër para bashkisë dhe shtetit që të zgjidhin problemin. Ai vijon më tej duke thënë se shëtitoria Taulantia është perla e Durrësit, shëtitoria më e bukur e bregdetit tonë. Por mungesa e vëmendjes bën që Durrësit t'i humbin vlerat. Nëse temperaturat ulën pak sa këtë ditë, duket se kundërta ka ndodhur me trafikun në Durrës. Nuk ka rëndësi se në cilin aks rrugor automjetet kalojnë, pasi situata është e njëjtë kudo. Nga trafiku nuk shpëton pasi trafik ka kudo që të shkosh. Rritja e numrit të popullsisë prej turistëve, emigrantëve të ardhur apo pushuesve në zona të tjera të Shqipërisë, duket se kanë dhënë efektin e parë të tyre. Fluksi i automjeteve shtohet duke filluar nga orët e para të mëngjesit deri në mbrëmje, ku shënohet dhe kulmi i trafikut. Dhe pse forcat të policisë rrugore në shumë kuqezime janë vënë në shërbim për rregullimin dhe lehtësimin e kalimit të automjeteve, përsëri kjo zgjidhje duket se nuk është e mjaftueshme. Para aq kohë sa në këtë qytet semaforët nuk funksionojnë. Fluksi i makinave është aq i madh saqë për të gjetur një vend parkimi edhe në lagjet e qytetit duket se është mision i pamundur. Qytetarët këshillojnë që për distancat e vogla, sipas mundësisë, të mos i përdorin automjetet. Përpjekjet për zhvillimin e infrastrukturës rrugore në zonën e Shkanurit duket se është një problem i lëm bazdore. Për drejtuesit e automjeteve që kalojnë nga kjo rrugë, është qetësim shumë i madh, se duhet të përballen çdo ditë me gropat dhe rrugë të prishura. Por jo vetëm për drejtuesit e automjeteve, por edhe për banorët e Shkanurit, që për vitesh kanë vuajtur pikërisht mungesën e investimeve publike për zhvillimin dhe urbanizimin e kësaj zone. Një vëzhgim i televizionit Adrianet, realizuar në disa rrugë të zonës, sjet këtë realitet me të cilin përballen jo vetëm banorët e këtyre lagjeve, por edhe shumë kalimtarë që frekuentojnë këtë rrugë. Këtij aksi rrugor i mungon tërësisht infrastruktura dhe sinjalistika rrugore.
Kjo sjell që shpesh herë për shkak dhe të formës që kjo rrugë ka, ku në shumë segmente të saj ka kthesa të njëpasnjëshme. Mungesa e vestimit për rregullimin e saj bën që të kthehet në një burim aksidenti. Gjatë 6 muajve të parë të këtij viti, eksportet e prodhimeve tona bujqësore në drejtim të tregjeve të huaja kanë shënuar rritje, duke bërë që Ministria e Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujërave të njoftojë se ndikimi i embargos ruse nuk do të ndjehet në të ardhurat e fermerëve tanë. Ministri Edmond Panariti, nëpërmjet një deklarate përshtyp, i ka bërë një pasqyrë prodhimit bujqësor në vend për pjesën e parë të këtij viti, duke theksuar se në shumë tregues sasit ishin më të mëdha se sa ato të të gjithë vitit të kaluar. Sa i përket eksporteve, aktualisht prodhimet tona bujqësore shkojnë në 20 vende të ndryshme të botës dhe krahasuar me vitin 2014, ato kanë shënuar rritje. Por rritjet e jashtëzakonshme kanë pasur eksportet bujqësore, për cilën ne mund krenohemi sepse kemi praktikisht në disa qarqe dy fishim të eksporteve bujqësore dhe kjo është një rritje, por të kemi parasysh që ne jemi ndodhur dhe de facto jemi ende nën efektin e embargos së prodhime bujqësore ndaj tregut rus, po kjo ka shkaktuar natyrisht edhe çrregullime në tregjet europiane, duke i kufizuar hapësirat. Megjithatë, eksportet tona janë rritur, harta eksporteve përfshin rreth 20 vende, këto vende të Bashkimit Evropian, por edhe vende të rajonit, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu për shembull, lejoni të ndaj disa dëna për sa i përket eksporteve, vëllimit total të tyre për rrethin e lushnjës. Deri në fund të 6 mujorit, janë eksportuar 36.023 ton produkte bujësore, kanë kaluar dogana tona dhe janë shpërndarë në tregjet rajonale dhe ato europiane, për kundrejt 18.900 ton eksporte bujësore të një viti më parë, për 6 mujor. Po kështu në Berat, kemi 21.703 ton eksporte bujësore në tërsi, për kundrejt 10.425 ton eksporte bujësore të të njëjtës periudhe të një viti më parë. Rritje të ndjeshme të eksporteve kemi natyrisht edhe në veri, edhe në qarkun e Shkodrës, ku spikat rritja e ndjeshme e eksportit të bimëve mjekësore, kryesisht e sherebelës, ku kemi një kërcim të ndjeshëm krahasimisht me një vit më parë, kemi 2300 ton eksporte kundrejt 1180 ton të një viti më parë, po kështu për sherebelën. Ndërsa për bimet e tjera medicinale, kemi 700 ton eksporte krahasuar me 295 ton të një viti më parë. Tre lagje në periferinë e qytetit të Cërrikut do të furnizohen me ujë të pishëm 24 orë pa ndërprerje. Firma që ka fituar tenderin ka përfunduar punimet e shtrirjes së tubacioneve në lagjet Shelg dhe Ferm dhe është drejt përfundimit në lagje numër 3 në kantier. Janë kryer gjithsej 4 kilometra punime në tubacionin kryesor dhe 11 kilometra të tjera në brendësi të lagjeve. Brenda 4 muajve do të përfundojnë të gjitha punimet. Ky është një projekt i ndërmarrë më parë nga bashkia e qytetit për furnizimin me ujë të pishëm të lagjeve periferike. Brenda një kohë të shkurtër do të fillojë nga puna edhe vënia e kolektorëve. Në bazë të marrëveshjes, shtrirja e rrjetit të ujit të pishëm në këtë lagje do të përfundojë për 4 muaj. Punëtorët po punojnë me orar të zgjatur për realizimin e kontratës. Fondi akorduar nga qeveria shqiptare është gati 5 milion lekë të reja. Kanë filluar punimet për zgjerimin e rrugës ura e zes hidrocentrali i Banjës, 17 km e gjatë. Ndërtimi kësaj rrugë bëhet nën kujdesin e autoritetit kombëtar të rrugëve dhe kap vlerën 10.4 miliard lekë të vjetra. Si pas projektuesve, rruga do të zirohet 12 metra në të dy anët e saj dhe në qendrat urbane do tjetë me trotuare, kanalizimet e ujrave të zeza dhe të ujrave të bardha, si dhe ndryqim rrugor natën. Ndërtimi rrugës përbën lotin e parë, pasi autoriteti kombëtar i rrugëve do të sistemojë dhe asfaltojë rrugën Cërrik Belsh dhe atë Cërrik Elbasan. Firma që po merret me zgjerimin e rrugës ka si objektiv zgjerimin e saj brenda këtij muaji deri në qytetin e Cërrikut. Për zgjerimin e rrugës po punohet deri në orët e vona të mbrëmjes çdo ditë.
Projekti parashikon që në rekonstruksionin e rrugës të ketë edhe zgjerim të veprave të artit dhe prishje të shumurëve rrethues të shtëpive, sidomos në qendrat e banuara, lagja kantier, qytetit Cerrikut, fshatrat Shtërmen, Gostim dhe Shushic. Mira banor të qytetit të Katanjes në Itali kanë ndezur qirin duke mbajtur edhe një minut heshtje për viktimat më të fundit të trafikut e emigrantëve klandestin. Dy ditë më parë, mjetet detare të rojes bregdetare italiane shkuan në ndihmë të një barke me klandestin, e cila ishte nisur nga Libia. Në bark gjendeshin 400 njerëz, 49 prej cilve kishin humbur jetën nga asfiksia. Aq shumë ishte mbushur barka sa njerëzit qëndronin njëri mbi tjetrin, duke u zënë frymën. Kanali i Sicilis, që është edhe distanca më e shkurtër detare mes Libis dhe Italis, është kthyer në një lloj kurthi vdekje prurës për qindra e qindra emigrant klandestin. Që nga fillimi i këtij viti, më shumë se 2000 persona kanë humbur jetën, ndërkohë që rreth 140.000 të tjerë kanë arritur të zbresin në tokën italiane. Rajonet jugore të Italis, kryesisht ishulli i Sicilis, kanë marrë formën e një kampi të madh qëndrimi për 10 mijëra afrikanë. Trupat e 49 viktimave më të fundit u dërguan në Katania, në Sicili, e pikërisht aty edhe u varrosën. Ishte i gjithë komuniteti i Katanias që i shoqëroi ata në këtë udhtim i cili i mori dhe jetën. Organizata të ndryshme humanitare, agjencitë specializuara të Kombeve të Bashkuara dhe vendet e prekura nga kriza e emigracionit klandestin, siç janë Italia dhe Greqia, kanë dhënë alarmin për tragjedinë që ndodh çdo ditë në ujërat e detit Mezdhe. Vendet e Bashkimit Evropian u kanë ardhur në ndihmë Italisë dhe Greqisë duke dërguar mjetet e tyre detare për të asistuar në misionet e patrullimit, por kjo ka qenë e pamjaftueshme. Fluksi e emigrantëve klandestin vetëm sa shtohet, siç shtohen edhe viktimat. Deri tani nuk është bërë asgjë për të zgjidhur në burim krizën e emigracionit. Ekipet e kërkim shpëtimit në Indonezi kanë gjetur trupat e viktimave të avionit të rrëzuar 2 ditë më parë. Dje kërkimet nga ajri sollën zbulimin e avionit të rrëzuar në një rajon malor në afërsi të qytetit të Oksibilit në provincën e Papuas. Ndërkohë sot u arrit nxjerrja e 54 trupave, 49 pasagjerë dhe 5 anëtarë të ekipazhit, të gjithë shtetas indonezian. Avioni i rrëzuar i përkiste kompanisë aerore Trigana Air, e cila kryen fluturime brenda territorit indonezian. Avioni rrëzuar ishte nisur nga Jayapura në drejtim të Oksibilit, një fluturim ky që zakonisht zgjat jo më shumë se 45 minuta. Por, pas avro 30 minutash fluturim, kulla e kontrollit në Oksibil humbi kontaktin me avionin. Moti me erë dhe reshjet e forta bëri që operacioni i kërkimit të fillonte të nesërmen, duke identifikuar vendin e rrëzimit të avionit. Agjencia Kombëtare e Kërkim Shpëtimit në Indonezi ka bërë të ditur se asnjë prej personave në bord nuk ka mbijetuar, pasi të gjithë trupat ishin gjetur. Njëkohësisht, ishte gjetur edhe kutia e zeze e avionit, e cila pritet të zbardhë shkaqjet e rrëzimit të tij. Por autoritetet deri tani nuk kanë dhënë asnjë shpjegim për një shumë të madhe parash që gjendej në avion. Pjesë e këtij fluturimi ishin edhe 4 punonjës të postës indoneziane, të cilët ishin duke shoqëruar një ngarkesë me para në total 6 prej 5 miliard rupia, që kanë vlerën e afro 472.000 dollarëve. Parat ishin pjesë e buxhetit të Ministrisë së Çështjeve Sociale për t'u shpërndarë familjeve në nevojë në rajonin e Oksibilit.